Nifas thot në aspektin gjuhësor do thote lindje. Ndërsa në aspektin terminologjik të fukahat do thot gjaku i cili del pas lindjes ose pasi që del shumica e fëmijut, ose pasi që del shumica e fëmijut, qoftë bile edhe nëse del fëmiju para kohe. Me atë që fëmiju kur del para kohe të dallohet apo të ketë ndonjë krijim, form të ndonjë gjimtyrës. Atëherë, nëse del me këto kushte, konsiderohet ai gjak nifas apo lehoni. Mbas të kësaj që e tham, gjaku i cili del para lindjes ose para se me dal shumica e fëmijut, nuk konsiderohet nifas. Domethënë nuk konsiderohet lehoni, por është gjak istihada, smundje, për të cilin edhe do të tregojmë. Domethënë ka probleme shëndetësore.